Cili është ushqimi jot i preferuar? Qofta ja. Na jena djema të mira jena. Për shpi jemi na. A vërtet? Djalë për shpi, ja? Po. Për që ta edhe na po lyp mi nuse për shpi. Ti po lyp nuse, do me Po. A do të Jo më veç konë? unë, Po edhe kë. A të duhet jeni? Ja, Ata tre mbropa janë të lyp. Ka ka ardhë Kosovë me gjetë një nuse. Ja, ja. Ren, ren. Djem përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Mirë me thonë. na. Ti? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisioni 05, prej nga jeni? Prej Mannheimit. A, Gjermanis, a? Ah, Gjermanis. Jetoni në Gjermani. Po, A, nga po, Dortmundi. Tash e sa vite jeni në Dortmund? Apo keni lind atje? Jo, kjo është i Dortmundin, unë jam Mannheimit. Mannheim. Mannheim. Çka jeni mes vete? Djalë tezës. Djalë tezës. Djalë tezës e ki. A po më tregoni kur po veni në Kosovë në pushime, qysh po kaloni? Shumë mirë, valla. Krejt shtresën që i kena atje në Gjermani, pi harrojna. Krejt stresin do me thonë këtu. Krejt, me punë me krejt, S'ka krejt, stres. ja, s'ka. Këto është vetëm mu knaq. Qysh po kënaqesh ti? Me bli sene, me buk, me haje, me këta sen, me krejt. A po më tregon pasi që the edhe me ushqim. Cili është ushqimi jot i preferuar? Qofta ja? Hoja. A e përmende? Po, Çka po të hohet më së shumti? Peslavica, ca sta, sen. Ska me sos të bardha? Po, Ti ka ke pare me, qysh kanë thonë ata, luq ekonomia, i perizoj. qashtu da, Do me thonë ti e han pleskavicën edhe ja qet sosin e bardhë. qashtu da. A e ke po luq ekonomia? Me spec. Pa spec, unë, speca me kajmak, Do me thonë edhe pleskavicë edhe spec. spec. Duhet me unë, atje, Djeks tar pa djeks. ka njerë qysh ma dan borki. Në rregull. Të flasim pak për femrat. A po më tregoni sa po ju pëlqejnë, sa po ju tërhekin femra në Kosovë. Shumë mirë janë, po, femrat shqiptare janë ma të bukura në botë. Ma të bukura. Ja, Ti çka mendon? Edhe unë që ashtu sikur kë. Shumë bukur jam. A po më tregoni si duhet të jetë femra ideale për juve? Si është realisht? Duhet më konë me karakter, duhet më konë krejt mirë, me ditë qysh folet me respekt, me prind. Po, qaja është. Që ashtu, karakter, respektin me pos. Në rregull. Nëse ju persona e kishit fol tradhtin, cila është përgjigjja juaj? Qa? A e fol tradhtin? Qa është ajo? A, e fremkin, fecajsu. Aha, jo, kur, Nuk e kur. fol. Na, Pse? Pse është vendosja, është vendosja që nuk munës mja, pse, që më thonë, se ditë që më thonë. Do me thonë ajo vendos me vedije, bën edhe nuk ja fol. Ja, kur hiq. Ti? Ja. A janë... Ka ndodhur një herë jo me tradhtu dikan. Ja, Jo. Na jena, Qyqyr. na jena djema të mira Për jena. shpi jemi na. A vërtet? Djalë për shtëpi? Po. Për që ta edhe na po lyp mi nuse për shpi. Ti po lyp nuse, do me Po. thonë. A do të Jo më veç konë? unë, Po edhe kë. A të duhet jeni? Ja, Ata tre mbropa janë të lyp. Ka ka ardhë Kosovë me gjetë një nuse. Ja, ja. Ren, ren. Një lutje bëja, një nuse inshallah. Një nuse. Hajde ti këtu me mua dhe lype. Ja, ja, ja. Unë s'po... Ti i martu ma? Ke dol pak në video? A të vërtet gruja? Ja, s'ka mundësi se dolën kuadër. Ja, ja. S'jam të lyp një gru, Kjo kjo është. është... Se nashta qkruna i këtu është. Ja, ja, s'ko. Do me thonë ty kërkosh edhe me gjetë mos me qkru. Ja, ja. Ma mirë jo. Ja, Po do me nejtë single. E, bravo. Rre deri vitin e ardhshëm. Verën tjetër bojna diçka për ty. Kjo është e lyp. Ja, ja, ose unë nuk... E pse mor po Që tutni vjen- pi femra? Ja, ja, që vjen, vjen, që nuk vjen unë se lypi kërkonin. Do me thonë si të dol në shesh me lyp, po në Ja, orë ja, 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 me unë lyp, veç po- të dal, shët. Me lyp o A keq. Ku vjen... Ku vjen... Ku Kismeti. Ku Një vjen... kismet. E, qashtu. Djem, kaloni sa ma mirë, pushim të këndshëm. Respekt. Respekt. Respekt për juve.